Doshta nuk I keni ditur, por çifti I njohur showbizit ka më parë pas ka ndërruar fen. Xhensila Mirtazaj dhe Bes Kallaku nga musliman janë konvertuar në katolik. Këngëtare ka thënë se para saj ishte konvertuar besi, duke treguar se ajo gjithmonë e ka ndirë më të afërt besimin katolik. Së fundmi kishte mjaftë theme që kishin të bënin me ndarjen e çiftit të njohur, theme këto që u hodhën poshtë si nga Bes Kallaku, po ashtu dhe nga Xhensila Mirtazaj.